Në Islam, boshti esenca është besimi. Besimi apo njëshmëria e Allahut subhanahu wa taala, tauhidi. A mundesh na tregosh në çfarë aspekt një model i besimtarit që ka tauhidin të pastër ka qenë i dërguar i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam? Sallallahu alaihi wasallam. Kur flasim për pasimin, Allah shpërblefte, mendoj se pika kryesore ku duhet jetë fokusi i pasimit Është në besim. është në besim. Ne thena jena ehli sunet, pasojmë sunetin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, po e pasojmë disa sende të cilat janë kyçe dhe bazë, të cilat janë për shembull çështja e besimit, çështja e moralit, çështja e sjelljes, çështja e ibadetit. Këtu nuk jemi, më tregon, e kam përmendur në ligjërat, më thonë, ndoshta kështu s'na ka rata bisedojmë kur isha në Hamburg atje si imam dhe kom pas ligjërata edhe me bosnjakët edhe me shqiptar. Edhe njëri më pyet, një djalë i ri, thotë, a bën thot një pyetje në bosnjakisht, thash urdhna. Tha, mund të thash të më shpjegojsh, thot, ehli sunne wal jamaa. Edhe ne më thot bosnjakisht, ehli sunne wal jamaa. Ja, ehli sunne wal jamaa. Thot, ama një sunet në klanjë, një u gjematu në klanjë. Thot, as sunetin se falen, as me gjemat nuk falen. Andaj me qenë pasuesi pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, fillimisht duhet jetë në çështjen e besimit. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka qenë shumë interesant. Mendoj se përveç, domethënë, kuptimit qëllimit të krijimit që ka pas, domethënë, të paluhatshëm tek ai, edhe adhurimi ka pas një kontekst tjetër, ka pas një kuptim tjetër që ndoshta ne sot nuk kena arrit ta kuptojmë, domethënë, në atë nivel. Kur e them këtë se për shembull kur e kom lezu, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i thot Bilalit, arihna biha ya Bilal, na qetëso me të o Bilal. Me çka na qetëson? Me namazin. Ndërsa ne shkojmë namaz, nëse zgjatet pak namazi, na duket tepër, a kupton? Është interesante subhanallahu din se çfarë perceptimi ka pas pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe si e ka realizu, domethënë, njëshmërinë e tij ndaj Allahut subhanahu wa taala si në adhurime, domethënë si në besim. Kur flasim në adhurime, thash në atë aspektin se si e ka perceptu adhurimin, si e ka realizu adhurimin, domethënë që derisa e din ti, më thon Aisha për shembull, i ka thonë ja Rasulullah, të na lopakset janë që falë me katet, a kuptan, e ke lodh veten, ose kështu me radhë. Pra, si e ka arrit këtë kënaqësi, si e ka formu këtë lidhje mes tij dhe Allahut, më thon aspektin e adhurimit. Po ashtu edhe në aspektin e anës së besimit, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk ka qenë asnjëherë i lëkundur. Për shembull, dojnë të vrasin pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, e kërcënojnë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, e përzojnë nga Mekja, shkon nga Taifi, e përzojnë nga Taifi i gjakosur. Në ato momente pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, më thon, para me do çfarë momente të vështira, çka thot? Kërkon mbrojtje nga Allahu subhanahu wa taala, o Zot, kërkoj mbrojtje nga ti, nga dobësia ime, nga pamundësia ime. O Zot, domethënë, tek kush më let mbështetem, tek një huaj ose tek një armik, i kthehet prapë Allahut në goditjen më të madhe. Nëse ti nuk i dhruar me mua, atëherë çdo gjë është në rregull, kështu përfundon hadithi, e kupton? Ose rastin kur i vdes Ibrahimi alayhi salam, e kupton? Thot, me të vërtetë zemra lëndohet, syri leton, ama ne nuk them vetëm se çka e kënaq Zotin ton. Në këto momente dëshmon se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam për një moment është i lidhur direkt me Allahun subhanahu wa taala, ose kena rastin se si pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i ka besu premtimit Allahut. Është shumë interesante rasti kur del pejgamberi sallallahu alajhi wasallam pe Mekës dhe dojnë me vra dhe ikën me Abu Bekrin. Në ato momente, me thon, del nga shpella në rrugës e shef Suraka, tregimi i gjatë, dhe Suraka për me arrit shpërblimin cilin ja ofrojnë Kurejshët, shkon dhe ta zem pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, ndodh kafsha e tij, domethënë kali i tij, shafit në tokë, kështu me radhë. Po ajo çka është më interesante, kur i thot pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, dhe çka është çështja jote Suraka, ose domethënë çka mendon ti Suraka, ti marrë belezikët e Kisras. Domethënë mbretit persianëve. Tamam, një njeri i cilin duhen me vra, ik për vendit vet, ik për shtëpisë vete, ky person ka ardhur me shpionu, domethënë që me marrë shpërblim për vrasjen e tij, ti i thu me marrë shpërblimin e Kisras, belezikut Kisrave.
çfarë bindje në premtimin e Allahut subhanallahu. A e kena në shembulltir Muhamedit sallallahu alajhi wasallam këtë çështje?